Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Temperaturat e larta kanë shtuar shqetësimet sa i përket shëndetit, duke bërë që njerëzit t'i drejtohen shumë shpesh mjekëve për këshillat e rastit. Shqetësimet më të shumta kanë të bëjnë me infeksionet e rrugëve të frymarrjes dhe të aparatit kardiovaskular. Mjekët e Spitalit Rajonal të Durrësit japin disa këshilla praktike që vet njerëzit të tregojnë të kujdesshëm dhe të marrin masat e nevojshme për të shmangur rreziqet që vijnë rrezet e diellit dhe temperaturat e larta. Temperaturat e larta shtojnë rastet e pacientëve të cilët paraqiten pranë Spitalit Rajonal të Durrësit, kryesisht të prekur nga infeksionet respiratore. Ndryshe nga vitet e tjera, ajo që vihet re, është rritja e numrit të pacientëve të cilët kanë probleme me mushkëritë. Shqetësime këto të cilat janë të shumta në numër gjatë stinës së dimrit. Mjekja pneumologe Edlir Andreu jep disa këshilla dhe masat më të domosdoshme që duhet të marrin qytetarët gjatë stinës së ngrohtë të verës. Në periudhën e verës, e para duhet evitojmë këto periudhat e ditës që temperaturat janë shumë të larta, do të thënë që ka pik temperaturash, flas ora 12 dhe në vazhdim deri në orën 5. Dhe ne rekomandojmë daljet ose shëtitjet për personat që kanë më dëshirë ose kanë nevojë për dalë natë orë, ne rekomandojmë daljet para orës 12 dhe mbas orës 5 jashtë masdite kur temperatura pësoj një rënje të lehtë. Do të thonë të evitojmë këtë fashën kohore që është dhe piku temperaturave. Njëkohësisht një lloj nozologjie e veçantë gjatë periudhës verës është smundshmëria që shkaktohet nga pishinat dhe nga kondicionerët. Edhe unë këtu duat të përshëndrohem, sepse uji i pishinave është shpesh burim i infeksioneve të shumta. Duhet ta theksoj këtë dhe për fëmijët dhe për të rriturit. Do me thënë duhet kemi shumë kujdes, të paktën në moment që shohim që ka një lloj ndotje në pishin, të qëndrojmë larg pishinave ose të paktën fëmijët i mbajmë larg pishinave. Gjithashtu për kondicionerët, meqë është periudhë shumë e ngrohtë me temperatura shumë të larta, ajo që rekomandohet është pastrimi i filtrave, sepse filtrat e kondicionerit shpesh janë burim infeksionesh që prekin mushkërit, po jo vetëm dhe lëkurën. Ka raste. Kështu që këto janë masa praktike që pak a shumë ne mund t'i kemi në dorë. Pjesa tjetër që duhet larja duarve dhe higjiena personale, zdiskutohet sepse gjithmonë në temperaturat e larta bëhen burim infeksioni. Njëkohësisht rekomandohet konsumimi i lëngjeve në sasi të konsiderueshme, të paktën ujë. Edhe kur personat nuk kanë etje, uji rekomandohet vazhdimisht sepse një pjesë e lëngjeve të trupit nxirret jashtë me anë të djersës dhe kjo duhet të rikuperuar me lëngjet që ne konsumojmë. Gjithashtu dhe dushet e shpeshta gjatë ditës që kanë atë efektin refreskues, jo vetëm për lëkurën, por përmirësojnë dhe gjendjen e përgjithshme të çdo personi. Gjatë fundit të muajit korrik dhe muajit gusht, pritet të ketë një fluks edhe më të madh pacientësh, por nga ana e drejtorisë së spitalit janë marrë të gjitha masat për përballimin e këtyre rasteve. 20 maturantët më të mirë të këtij viti shkollor janë vlerësuar nga Drejtoria Arsimore Rajonale Durrësit me certifikata mirënjohje në një ceremoni të organizuar në shëtitoren bregdetare. Maturantët e përzgjedhur nga shkolla të ndryshme të mesme të Durrësit i kishin përfunduar studimet me notën mesatare 10, ndërkohë që edhe në provimet e maturës shtetërore ishin vlerësuar me rezultate maksimale. Drejtoria Arsimore Rajonale e Durrësit ka organizuar një takim me maturantë të fondit të ekselencës së këtij viti. Me përfundimin e sezonit të provimeve të maturës shtetërore, 20 maturantët më të mirë, të cilët janë vlerësuar në të gjitha lëndët vetëm me notën 10, janë bërë pjesë e kësaj ceremonie ku janë vlerësuar me certifikata për arritjet e tyre. Veprimtaria u zhvillua në shëtitorën bregdetare dhe ishte konceptuar me ngjyra festive, duke ndërthurur këngë valle të interpretuara nga vetë të rinjtë e talentuar. Në këtë takim ka përshëndetur edhe drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale, e cila ka falendëruar maturantët e fondit të ekselencës për kurorëzimin e arritjeve të përbashkëta në fushën e dijes, si edhe ka folur për punën që duhet bëhet në të ardhmen në Durrës për edukimin e brezit të ri me dije shkencore bashkohore. Ne jemi të gjithë këtu për të ndërtuar dhe për të nderuar më të mirë dhe më të mirëve si modelet sukseshme, ku meritokracia dhe arritjet pozitive cilësohen vlerat qëndrueshme të përjetshme. Me punën tuaj të palodhur, ju keni projektuar të ardhmen e sigurt, duke lumturuar familjet, mësuesit, e duke qenë dhe kuror në kryet e qytetit tonë të lashtë bregdetar. Ju
sot qëndroni në këtë piedestal dhe ndisni flakën e dijes të gjithë së bashku, flak e lënë me amanet nga të parët tanë. Për ta mbajtur dhe trashëguar atë në brezat që vijnë, ashtu si dikur mbretreshat e ut, mbretresh e ujrave të Adriatikut, e mbronte atë për qindra dhe mijëra vjet dhe pasuesit e saj për brezat që do të vinin. Sot në këtë ditë, të gjithë festojmë. Festojmë maturantët të cilët tashmë përgatiten për angazhime të reja. Festojmë prindit për fëmijët e tyre, mbyllën me sukses një kapitull në librin e tyre të jetës dhe do të hapin një të ri. Dursi gjithnjëherë është dalluar për arritjen e rezultateve të mira në provimet e maturës shtetërore. Në mjediset e xhamisë Riza Bajrami në plazh, kryetari bashkisë së Durrësit me rastin e muajit të Ramazanit ka shtruar një iftar për besimtarët musliman. Me këtë rast, të ftuar ishin edhe përfaqësues të komuniteteve të tjera fetare, të institucioneve publike dhe personalitete të shoqërisë civile. Me rastin e muajit të madhërisëm të Ramazanit, kryetari bashkisë së Durrësit Van Gjushdako ka shtruar një iftar kur përveç besimtarve musliman që kanë agjëruar, të ftuar ishin përfaqësues nga të gjitha komunitetet e tjera fetare, përfaqësues të institucioneve të tjera publike, deputetë të kuvendit, personalitete të fushave të ndryshme të tjerë. Iftari u shtrua në mjediset e xhamisë Riza Bajrami në zonën e plazhit, e cila është ndërtuar e re kohët e fundit. Kryebashkiaku Dako, pasi ka falendëruar të pranishmit për pjesëmarrjen, theksoi se muaji i madhërueshëm i Ramazanit Ramazanit na kujton të gjithëve forcën e shenjtë të sakrificës dhe durimit. Ju falenderoj për pjesëmarrjen që përgjigjet të shtesësime. Dua të falenderoj dhe Zoti t'ia di të gjithë atyre të cilëve mbajtën dhe bën sakrificë gjithë këtë muaj Ramazan. Dhe njëpërsisht dua të falenderoj gjithë qytetarët të Durrësit. Festojmë në madhështi ditën e Ramazanit. Teksa prisin orarin e iftarit, të pranishmit theksuan se një nga vlerat tona më të mëdha, si shoqëri dhe si komb, është bashkëtesa e mrekullueshme e besimeve të ndryshme fetare në vend dhe toleranca shëmbullore mes tyre, gjë e cila u vure edhe në këtë organizim në prag të festës së Bajramit. Efektivat e policisë së kufirit dhe migracionit në portin e Durrësit kanë zbuluar një tentativë për të trafikuar një sasi lëndë narkotike të llojit heroin drejt Italisë. Lënda narkotike me peshë 9 kg u zbulua në një prej automjeteve të cilat prisnin të imbarkoheshin në traketin e linjës drejt vendit fqinj. Pas së zbulimit, uniformat blu kanë arrestuar në flagrancë dhe dy persona të cilët udhëtonin me atë automjet. Nga ana e drejtorisë së policisë Durrës vjen operacionet antidrog. Ditën e djeshme me datë 15 janë arrestuar në flagrancë dy shtetas. Nga seksioni për narkotikët në drejtorinë e policisë qarku Durrës, në bashkëpunim me policinë kufitare, në kuadër të parandalimit të trafikimit të lëndëve narkotike, është finalizuar me sukses operacioni i koduar imbarkimi. Gjatë imbarkimit të tragetit Bari të linjës Durrës-Bari, gjatë kontrollit të ushtruar nga policia kufitare dhe specialistët antidrogës, u bë arrestimi në flagrancë dy shtetasve 39 dhe 59 vjeç, të dy banues në Lushnje. Të dy këta shtetas do të udhëtonin për në Itali me një automjet tip Ford Focus me targa AA536LH. Lënda e gjetur në kryeskotin e makinës ishte e ndarë në 17 pako dhe e mbështjellë me qiese celofoni. Ajo dyshohet si lëndë narkotike e llojit heroin me peshë rreth 9 kg. Gjithashtu këtyre dy shtetasve janë sekuestruar në cilësinë e provave materiale 1.000 euro dhe 3 telefona celular. Materialet i kaluan Prokurorisë së Krimeve të Rënda Tiranë për veprime të mëteshme për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike, parashikuar nga neni 283 fraksion A i kodit penal. Partia Demokratike ka denoncuar sot procedurat e përshpejtuara me cilat qeveria kërkon të kalojë në kuvend dhe të miratoj ligjin e ri për arsimin e lartë. Nga Selia Blu, deputeti demokrat Genc Polo tha se ligji i ri i prezantuar nga qeveria rikthen korrupsionin në konkurse, sikurse ndodhten deri në vitin 2005. Njëkohësisht Polo ka deklaruar se me skemën financiare që parashikon ligji i ri që kërkohet të miratohet, qeveria synon mbylljen e një numri jo të vogël universitetesh publike.
Deputeti i Partisë Demokratike Gënc Pollo ka deklaruar sot se qeveria dështoi për të kaluar fshetazi projekt ligjin për arsimin e lartë, duke denoncuar atë edhe si një skem korruptive për kapjen e universiteteve. Sot në kuvend dështoi plani qeverisë për të kaluar pothuajse fshetaz dhe pa debat e për të miratuar shpejt e shpejt projekt ligjin për arsimin e lartë, tha Pollo në një deklaratë për mediat nga Selia Blu. Deputeti demokrat quajti projekt ligjin e ri skem që u mbyll derën e universitetit maturantëve që nuk vijnë nga familje të kamura dhe që rikthen korrupsionin në konkurse stadiumesh. Sikur se ndodhte deri në vitin 2005. Njëkohësisht, Pollo ka theksuar se skema e propozuar për financimin e universiteteve qartazi çon në shuarin dhe mbylljen në një numri jo të vogël universitetesh publike nga Gjirokastra në Shkodër. Deputeti demokrat ka vijuar më tej duke theksuar se opozita e ka kundërshtuar fort e do ta kundërshtojë më tej këtë projekt ligj, pasi shkatron autonominë shëndosh universitare të arritur deri më tani. Përmes këtij projekt ligji, qeveria tenton të bëjë zap universitetet dhe universitarët, tha në fund të deklaratës së tij deputeti Demokrat Gënc Pollo. Banorët e një lagje të fshatit 6 në Sarand kanë protestuar kundër mungesës së vazhdueshme të ujit të pishëm. Në zonën e tyre uji nuk vjen prej kohësh, por tani në verë mungesa e tij është e papërballueshme. Ndërkohë vetë banorët bëjnë të ditur se ata faturojnë rregullisht në një kohë që uji nuk kanë. Ata kanë kërkuar që institucionet përgjegjëse të ndërhyjnë për të ndryshuar gjendjen e krijuar. Mungesa e ujit të pishëm i ka detyruar banorët e një lagje në fshatin 6, lagje kjo që ndodhet në rrugën nacionale Sarand-Vlorë, të ngrihen sot në protest. E keqja vjen nga depo lart, madje lagja më tan ka 8 vjet pa ujë. Këtu vijnë tallën të tërë, ujë s'më vjen, faturë më vjen. Çdo të thotë kjo? Kur s'më vjen ujë, pse duhet të paguaj faturë? Shprehet njëri prej banorëve në protest. Keqja vjen që na depo na lart. As drejtori zgjedor, ne vam 8 vjet lagja më tan ka 8 vjet pa ujë. Këtu vijnë tallën të tërë. Ja, si që të vjetë pa ujë shturë, ku vemi? Vemi fatura në i dërgojnë, ku s'ka mu që të pakoj fatura. Talen me neve. 7.000 lek mua. 7.000 lek mua zvetet e marta nia. Të shikojnë këta ndërherjet. Këto ndërherjet i ka bën vetë bujua, i uaj su zelsit. Vetë bujua, i kryesori, me drejtorin, zishton këta të në pozisha. Këto janë bën të hanë të tëna që po këtu hanë 5 dhe rinë një kina mbrapa. Ko kemi pa ujë, edhe njerë kërë lëshëm për fshatin njerë në 2-3 dita së gjithë së more ujë, bërëm të linjën e reme në base do vinde ujë vajtëm 4 ditë që e bërëm asë një sekund së erdi ujë, se si dove kjo punë nuk e dim. Faturat vinë këshu, si që duan nga 500 nga 600 mil lek, e nga 1 milion lek, asë një pikuj, të na vën ujë, të na vën saatin, po të ngelemi debitor, ose kush të voj dorëm në tubo, të gjobite, të lajmërojt policia, le ta putin dhe brënda. Le të jetë dhe djali tim. Kemi bërë shumë donancime, kemi vajtur në zira, kemi quar fatura që ne s'kemi ujë, çfarë duhet të paguem, të navi ujë të paguem ujën. Ne s'kemi ujë. Do vim ne. Vinë dhe ishë gjë. Si lagje këtu kemi në një vit që zhjem fare pikën e pikës të ujë. Po nuk është e rëndësishme o 20 vjetë se edhe ka ardhë nga një, po tani nuk kemi pikën e pikës të ujë. Vurëm prapë linjë të re, do vi nesër keni ujë, do mbite e në ujë, do të marim e rathan, një ditë e quam poshë, më për neve asë një pikuj. Të gjitha këto që po shikoni këtu, janë lekët tonë, është gjaku jo. Që po digjen në dhjetë. Që po digjen në dhjetë. Këto 2 km rrugë, gjithse kush anë mund të kështruar e 3-4 herë. Shikojeni këtu. Shikojeni një gjendjen se qarë është. Që nga ujë, kjo lagje këtu është e haruar. Ju jetoni në Sarandë dhe kur kaloni këtu ma merë mëndja se do të japë përshtypjen që këtu është një zonë që nuk eksiston. Asë një vëmëndje nga asë një, shikojeni, fletë vetë ikona. Nuk ka nevoj të flasëm shumë kur tu shikojeni se shfarë përbëhet. Që nga plerat, që nga tubot jashtë, që nga korëndi që s'kemi, do me dhe thjesht jemi shumë, thjesht me pak fjalë jemi të haruar nga qyteti. Vinë të huaj dhe jemi bërë gazi botës, sepse jemi në 2015. Jemi bërë, që nuk duhet të ofendoj asin sepse janë njështë të gjithë, janë qenë njërzore dhe nuk duhet të flasë se si mund jemi bërë, e shikon vetë ikona se si jemi bërë neve. Kërkoj mujë, sikur edhe një ditë po e një ditë jo, thënë banorët. Keq, shumë keq, në 2015 të blejmë mujë me bote, ma di duam edhe sahatët të vijen për ne, se këtu abuzohet.
Burreli ka nderuar 23 maturantët e tij më të mirë në dy ceremoni të veçanta, të cilat u organizuan në dy gjimnaze të qytetit. Gjimnazi Pjetër Budi u ka shpërndar certifikata dhe stimuj të tjerë moral 13 zënësve të vet më të mirë, ndërkohë që gjimnazi 28 Nëndori nderoi 10 maturantët me rezultatet më të mira në provimet e maturës shtetërore. Njëzet e tre maturant nga të dy gjimnaze dhe qytetit të Burrelit cilësohen si të shkëlqyer për rezultatet maksimale të arritura në të gjitha provimet e maturës shtetërore. Në ceremoninë zhvilluar në gjimnazin Pjetër Budi, drejtoria e shkollës në bashkëpunim me zyrën arsimore MAT dhan për 13 maturantët e shkëlqyer çmime simbolike duke quajtur krenari e MAT-it. Është momenti të falenderoj, të përgëzojmë para jush, para prindëve, mësuzve, maturantëve të tjerë, 13 maturantët më të mirë të gjimnazit Pjetër Budi, 13 maturantët me të cilët kërnojmë ne mësuzit e Pjetër Budit, ju prindit e tyre, ju maturantët e tjerë, e gjithë komuniteti, e gjithë rreth i MAT. E kush janë këto maturantë? Janë maturantët që mbaruan 3 vite të shkollës së mesme me mesatare mbi 10, dhe mesatare të 3 vitve bashkë me 5 provimet e maturës shtetërore mbi 9.5. Edhe për 10 maturantët më të mirë të gjimnazit 28 Nëntori u zhvillua një ceremoni e veçantë ku përveç fletës falënderuese, drejtoria e shkollës shpërndau edhe dhurata simbolike. Po mbi gjitha ne, motivi jonë ka qenë që të evidentojmë dhe të përgëzojmë, falënderojmë dhe në zansit më të mirë maturës tonë. Flavia Domi, Lorena Shehi, Alketa Kuka, Eni Cara, Gloria Stafaj, Redona Pjeqi, Ketjona Kurtaj, Alerbina Stafastani, Elsa Kërtuka, Elda Likcani. Besoj se i keni bërë prindrit tuaj shumë krenar sot, pas 12 viteve shkollë. Tjeni të bindur që jeni krenaria e kësaj shkollë. Jeni ju ata që emrin e kësaj shkolle në gjithë qytetin dhe rrethin e MAT-it e keni lartësuar. Ajo çfarë ra më shumë në sy nga këta 23 maturant me rezultate të shkëlqyera, ishte se vetëm dy prej tyre janë djem dhe pjesa tjetër vajza. Kjo javë ka shënuar edhe temperaturat më të larta të regjistruara këtë verë në qytetin e Elbasanit. Kjo ka bërë që edhe njerëzit të ndryshojnë mënyrën se si ata i përqasen aktiviteteve të ditës, duke shmangur daljet nga shtëpia gjatë orëve të mesditës. Le të ndjekim vëzhgimin e realizuar nga kolegët e televizionit Best Channel në Elbasan. E marta dhe e mërkura e kësa jave ka në qënë dy ditët më të nëzeta në qytetin e Elbasanet. Termometri ka shënuar 38 gradë maksimalja dhe 26 gradë minimalja. Ndryshe nga ditët e tjera, rrugët ka në qënë pëthuajse të boshatisura. Edhe ata pak njërës që kanë levizur për punët e tyre kanë shfrëdzuar hijet e pemëve për gjatë rrugëve. Me kapelet në kokë dhe syzet e dhona duke si kanë shpëtuar disi vapës. Të tjerë qytetarë kanë shfrëdzuar hijet e pemëve për të kaluar disi kohën e lirë. Nga në tjetër, bëhet e ditur se pranë mjeku të familjes ka patur një numër të konsiderueshëm konsulenca qytetarësh. Kryesisht mosha e tretë ka kërkuar kontroll mjekësor për zemrën dhe matjen e tensionit. Meteorologët parashikojnë se në ditët në vazhdim do të ketë pothuajse të njëjta temperatura. Duke shfrytëzuar rastet e çesmave në rrugë, qytetarët e tjerë freskohen ose shuajnë etjet nga i nxehti. Kjo është panorama që na ofrojnë këto dy ditë tepër të nxehta në qytetin e Elbasanit. Fatmirësisht këto ditë nuk ka patur ngjarje të jashtëzakonshme apo humbje të jetës nga qytetarët. Të paralajmëruar disa ditë më parë, qytetarët duke qenë mjek të vetvetes po tregojnë tepër kujdes për të përballuar vapën sa më mirë. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Zbulimi 10 rasteve të prekjes nga infeksioni zgjebes ka ngritur në këmbë spitalin e Venerës në Bari. Të gjithë të prekurit janë mjek dhe infermier, duke bërë që të ngrihen edhe dyshime të forta mbi respektimin e protokollit të sigurisë nga vetë personeli i kësaj qendre spitalore. Autoritetet shëndetësore në Bari kanë dhënë alarmin pas janë zbuluar 10 raste të personave të infektuar me zgjebe. E më shqetësues është fakti se personat e infektuar janë të gjithë anëtarë të personelit mjekësor dhe ndihmës mjekësor të spitalit të Venerës. Drejtoria e spitalit ka marrë masa drastike duke izoluar personat e duke i vënë ata në mjekim intensiv. Ndërkohë, edhe të gjithë personat e tjerë që kanë qenë në kontakt me ta janë nënshtruar kontrolleve për të parë nëse janë prekur apo jo nga ky infeksion.
Njëkohësisht, i gjithë spitali i Venerës i është nënshtruar një procesi dezinfektimi. Tre mjekët i përkasin shërbimit të kardiologjisë e për këtë arsye, mjediset e këtij shërbimi janë mbyllur plotësisht deri në dezinfektimin e plot, jo vetëm të mjediseve, por edhe të gjitha orendive dhe pajisjeve mjekësore. Prej vitesh tashmë zgjebja është praktikisht e zhdukur në Itali, e rastet që identifikohen i përkasin kryesisht personave nga komunitetet e emigrantëve. Edhe në rastet e fundit të zbuluara në spitalin e Venerës, dyshohet se burim mund të kenë qenë emigrantët e ndryshëm që kanë kaluar për të marrë shërbimin mjekësor në këtë spital. Por përveç spitalin e Venerës, zbulimi i infeksionit tek personeli mjekësor dhe ndihmës mjekësor ka dëshmuar se protokollet e parandalimit dhe mbrojtjes së personelit nga infeksionet që mund të kenë pacientët nuk ka funksionuar. Kjo ka sjellë edhe ndërmarrjen e një hetimi të brendshëm për të parë se çfarë ka shkuar keq. Drejtori i spitalit të Venerës, Domenico Labate, thekson se të gjitha veprimet apo mos veprimet e mjekëve dhe ndihmës mjekëve do të shihen me imci për të kuptuar se ku është shkelur protokolli i sigurisë. Sipas tij, kjo mund sjellë edhe nevojën e ndryshimeve në protokoll që raste të tilla të mos përsëriten më. Zgjebja është një sëmundje infektive, e cila është e shëruarshme me trajtim të kujdesshëm, por ndaj saj nuk ekziston një vaksinë e për këtë qëllim masat parandaluese janë shumë të rëndësishme. Parlamenti grek në orët e vona të natës së mbrëmshme ka miratuar paketën ligjore të masave të forta financiare, të cilat ishin kushti kryesor për të përfituar kredinë e re nga Bashkimi Evropian. Megjithatë, miratimi i saj është shoqëruar me protesta të forta si në rrugët e kryeqytetit Helen, ashtu edhe në sallën e parlamentit, ku 32 deputetë të mazhorancës votuan kundër. Parlamenti grek ka votuar duke miratuar paketën ligjore të masave të forta financiare, të cilat ishin të domosdoshme që Bashkimi Evropian të miratonte kredinë e re prej 86 miliardë eurosh. Greqia ka nevojë emergjente për këtë kredi pasi prej disa javësh tashmë bankat janë të mbyllura, ndërkohë që vendit i mungon likuiditeti për të paguar pagat e administratës publike dhe pensionet. Por fakti se reformat e miratuara janë te drastike, duke parashikuar rritje të ndjeshme të tatimit mbi vlerën e shtuar, rritje të tatimit mbi fitimin për biznesin, reformë të thellë të skemës e pensioneve, liberalizim të plotë të kuadrit ligjor që rregullon marrëdhëniet në punë, që mund të çojë edhe në uljen e pagave, bën që si në parlament, ashtu edhe në rrugët e Athinës, protestat të ishin të forta. Paketa ligjore u miratua, por kryeministri Alexis Tsipras i është lëkundur dyshemeja nën këmbë. Parlamenti grek ka 300 vende dhe 229 deputet votuan pro. Por ajo që ra në sy gjatë votimit ishte uniteti i rrezikuar i mazhorancës së tij. Mazhoranca e kryeministrit Tsipras komandon 162 deputet, 149 nga të cilët janë të partisë së tij Syriza dhe 13 të partisë së grekëve të pavarur. Por në një kohë që 13 deputetët e grekëve të pavarur u treguan më besnik dhe pavarësisht kundërshtive që kishin për reformat dhanë votën e tyre pro, 32 deputetë të Syrizas votuan kundër, duke përfshirë këtu edhe ish-ministrin e financave Janis Varoufakis, i cili i konsideroi masat si një lloj traktati Versaje kundër Greqisë. Duke marrë parasysh votat kundër brenda mazhorancës, gjasat janë që në ditët në vijim ndaj kryeministrit Tsipras të ketë edhe një mocion votbesimi. Megjithatë, pas votimit ai u shpreh sigurt se qeveria dhe mazhoranca nuk rrezikohen, pasi votimi për paketën ligjore ishte një çështje e veçantë. Përtej kësaj, Tsipras mund të ndërmarrë ndryshime në kabinetin e tij për të larguar kundërshtarët. Pas aprovimit nga Parlamenti grek, ministrat e financave të eurozonës do të miratojnë disbursimin e kredisë së re prej 86 miliardë euro, por Gjermania, Austria dhe Finlanda duhet të marrin më parë edhe miratimin e parlamenteve të tyre. Sipas agjendave të deklaruara, to tre vende mund të miratojnë të premten kredinë e re për Greqinë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.